Hamë falëndërimet tona të panumër të qofshin për Allahun Dhul Gjelal, edhe salatet e selamet tona të shumë të qofshin bimë të zgjedhurin e njerëzimit, Muhammedin Alehi Selam, familën e ti të pastër, shokët e ti të ndershëm dhe mbi gjithë ata që e ndjekun rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, edhe në këtë hutbë do të vazhdojmë të flasim rreth problemit i cili nuk ka të ndalur, jo vetëm që një javë, po kisha me thonë, me decenje të tëra, e që besoj se të gjithë jemi në rrjedha edhe jemi duke e pa se çfarë është duke ndodhë në kiblen e parë të muslimanëve, çfarë është duke ndodhë me një shtëpi në të cilën madhrohet Allahu Gjereshanuhu, në të cilën i bihet sejde Allahu Gjereshanuhu, në të cilën falenderohet Allahu Gjereshanuhu, e cila është shtëpi e paqes, është shtëpi e mirëkuptimit, është shtëpi pra ku adhurohet Allahu Gjereshanuhu e jo tjetër. Por ja se jemi dëshmitarë që vërtet ajo agjende cila shifet se nuk është e prodhune gjatë kësaj kohë të fundit, por është mashkurt një agjende e cila ka të bën me decenje të tëra, e cila nuk ka të ndalur, ndoshta atë kulmin e vetë, kisha me thonë se e ka arrit ndoshta këto ditë, e që besoj se gjithë jemi në rrjedha, se çfarë është duke ndodhur pra me Xhamin Aksa në Kudsin Sherif, apo në Jerusalemin, ashtu quajtur në këtë kohë, e që besoj se vërtet është obligim i çdo muslimani edhe muslimaneje. Madje e dim fort mirë se edhe sikur të gjithë palestinezët, edhe sikur të gjithë popullata apo banorët e Kudsit apo e Mesjidil Aksas edhe rrethit saj, po të alenin mazdore edhe po mos të mbronin, mos të mirënin, mos të mirëshin me te, borgj e kanë çdo musliman e muslimanën e faqet e dhejut, ka hdo që janë me qenë ata të cilët do të kenë preokupim, do të kenë borgj pra mbrojtjen edhe aspektin e interesimit edhe ndihmesis në aspektin e asaj që meriton pra kjo xhami, sikur edhe xhami të tjera, por e dim se jo rastësisht ndoshta kjo xhami bashkë me Mesjidil Haramin, me xhamin, me Qabën, edhe me xhamin e pejgamberit a.s. kanë xhami pra fjala edhe vlerës që ka pra xhamia e Aksas bashkë me Qabën edhe me xhamin e pejgamberit a.s. e dim se namazin ku do që ta falin muslimant në çfarë do xhamie në Ruzullin Toksor është namaz i vlefshëm inshallah, po është i njëjtë në çfarë do xhamie që të falet, më përjashtim të këtyre tri xhamive e për cilat kanë njoftu pejgamberi a.s. se vlera e namazin në Mesjidil Haram në Qabe është sa 100.000 namaze që falen dikun tjetër. Vlera e një namazi në xhamin e pejgamberit a.s. në Medine është sa 1.000 namaze që i falim kudo tjetër jashtë xhamisë, jashtë Mesjidil Haram në Qabes. Dhe gjithashtu një namaz që falet në Mesjidil Aksa, në xhamin e Aksas, e ka vlerën e 500 namazeve jashtë asaj që ka falet në Mesjidil Haram edhe në xhamin e pejgamberit a.s. Pra, ma shkurt, krejt kjo, po edhe sa e sa prej haditheve të cilat njofton pejgamberi a.s. se vërtet ka një të kalushme të veçantë pra xhamia e Aksas, e cila është amanet i besimtarve, është amanet i njerëzve të lirë, ata të cilët vërtet dojnë paqe, dojnë mirëqenje në mes të njerëzve, në mes të komuniteteve dhe fetare, në mes të kombeve të ndryshme, ata të cilët vërtet mendojnë për paqe globale, për njerëzimin mbarë, që vërtet me paqe qetësi e rahati, ata janë që vërtet nuk ishin me leju kur, dohet me ndodhë kjo që është duke ndodhë sënë, e sa dhe decenje, por po them prapë, tani në kohën e fundit e ka arrit kulmin e cila ndoshta nuk i duhet edhe shumë kohë, e kur inshallah se bën Allahu Gjeleshanu, po ndoshta do të dëgjojmë kur ajo do të fundohet tansisht, sepse e tëra në xhamin e Aksas është me e lavrune me e qujtë ashtu, e me hendeqe prej më të ndryshmeve të cilat me decenje jënë duke ndodhë në xhamin Aksa, e që vërtet shihet qartë se plani është për të rënu xhamin Aksa, po edhe të njëjtën kohë po tregohet njërë të hapur se okupatori cionist është interesun definitivisht me marë prej muslimanve edhe me indalu edhe me i privu me një fjalë ata nga falja e namazit, e cila e dim se është
kulminacioni i paqes edhe i aspektit të dorëzimit Allahu Xhaleshanu, po edhe qetësisë, rahatisë të çdo njeri në faqet të Zotit ndaj atij që i është drejtuar Allahu Xhaleshanu edhe është lidhur në namaz. Nëse vërtet këtyre njerëzve edhe namazi i njerëzve i dhe namazi i atyre që falen në xhamin Aksa është duke ju pendu, është duke ju pengu, atëherë çka nuk ju pengon? Dhe prandaj po them se vërtet për pas kësaj e dim fort mirë se pejgamberi sa më mjafton gjithashtu kur është pyet prej sahabëve se cila është xhamia e parë që është ndërtuar në historitë të njerëzimit, e dim se pejgamberi sa më mjafton edhe thotë se është Mesjidi al-Harami, është hat çabeja. Thot mandej cila është xhamia tjetër, thot pejgamberi sa më është Mesjidi al-Aksaja. Po sa vite pyetet pejgamberi sa më mas Mesjidi al-Haramit, mas çabes, është ndërtuar Aksaja, thot pejgamberi sa më 40 vite pas qabës është ndërtu edhe Mesjidi al-Aksaja, e cila e din për të mirë se ka pasur ndërtime e kështu me radhë, në gjajshëm qysh ka pasur edhe qabëja prej kohës Ademit a.s. e kështu me radhë, e në kohën e Sulejmanit e dim se është për tri prap në themelet e njëta xhamia e Aksas e kështu me radhë. Pra krejt këtu po them se janë ato të cilat pra neve na bëjnë që me ditë se Aksaja nuk është pasuri edhe nuk është muhan vetëm se e palestinezve. Aksaja është pasuri e muslimanve në faqet të dheut, ka do që janë, edhe e kanë obligim vërtet mu interesu edhe me ndihmu në aspektin e shlirimit të saj me e qujtë, sepse vërtet, për çdo dit të Zotit e shofim se ajo edhe më shumë dhe mund po atakohet, edhe më shumë po terrorizohet, e që vërtet ndoshta nuk është çudi një dit me ndëgju edhe se ajo është rënë tansisht. Ja se në të njëjtën kohë, po styre e dim se pejgamberi alsom ka njoftu dhe ka thonë la tushaddu rihalu illa ila thalathati mesajid, në të njëjtën kohë ka thonë se nuk synohen për vizitë veçantë në kuptimin e shejtërisë, në kuptimin e ibadetit, pas të tri xhami në faqet të dhëut. Xhami të tjera i vizitojmë në aspektin kulturor, kemi dëshirë me vizituar edhe Sultan Ahmetin, xhamin e Sultan Ahmetin, e Ajo Sofinë, tjera e sen, e sa xhami të Kordobës e kështu me radhë. Edhe po padyshim që është mirë vizituar, por nuk ka kuptim të shejtërisë apo të asaj se ka vlerë të veçantë të ibadetit e kështu me radhë. Por thot pejgamberi alajhissalam, tri xhami janë ato të cilat na i synojnë me qëllim të veçantë të ibadetit. Edhe thot këto e trija janë El Mesjidi al-Haram, pra qabeja që e din në të cilën dohet muslimanet i amsyn për çdo vit për kryen e haxhit, po edhe umrës, edhe gjatë tër vitit kur do që njeri mundet me vizitu, pa dyshim se ka vlerë të veçantë, dhe pra çdo namaz që e fal, si shtam dhe në tër vitin kur do që ta falim e ka vlerën e 100.000 namazeve, dohet jashta dhe mund asaj xhamie. Po në tjetën ku edhe thot u Mesjidi edhe xhamia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që xhamia në Medinë, edhe thot u Mesjidi al-Aqsa edhe xhamia e Aqsas, pra që këto tri xhamia ja vlejnë edhe e kanë borç muslimanët vërtet mos me i harru kur, edhe me jam sy vizitës së tyre, edhe me synu faljen e ndonjë namazi, bërjen e ndonjë sejzde në këto xhami, sepse vërtet pra kanë vlerë të veçantë namazet tona edhe sejzde tona që do t'i bëjmë pra në këto tri xhami, të cilat janë amanet në qafë të çdo muslimani edhe muslimane ka të që jetojnë. Por ja se të gjithë e dim se ndoshta për shkak edhe të përçarjes së madhe, për shkak të asaj se muslimanët janë sot duke u marrë me njëri tjetrin, për shkak të asaj se muslimanët vërtet e shpallin njëri tjetrin qafir, për shkak të asaj se vërtet muslimanët janë duke e luftuar dhe duke e terrorizuar njëri tjetrin, ja se vërtet ndoshta jo rastësisht e që disa dhe mendojnë se ndoshta dhe këto zhvillime që janë duke ndodhur rreth Palestinës edhe shteteve të tjera që e dim se çfarë është duke ndodhur, ndoshta edhe disa vërtet po e llogarisin se krejt këto jo duke ndodhur me qëllim që vërtet të harrohet një herë për gjithmonë Aksaja, të shlyhet një herë për gjithmonë nga harta Palestina, por të cilën bi idhnillah jo nuk do të kanë mundësi me shlyhë. Jo, nuk do të kanë mundësi, se po pa dyshim që muslimanët kanë përjetue batica e zbatica të ndryshme në historinë e tyre. Edhe po pa dyshim se kanë pas periuda kur vërtet janë dopsur pa mos. Edhe sot nuk ka dyshim se mjaft të dopt janë kur është fjale në aspektet e ndikimeve, në aspektet strategjike, e luftarake, e shtu me radhë. Pa dyshim se nuk mund të mburëm i sot me gjendjen që e ka kë ymet. Por e din fort mirë se bëjnë një lahë, po ndodhë që edhe të tollohet syshtat edhe populli jonë, por me gjithate
ky amanet edhe ky din është I garantuar nga Allahu Xhaleshanu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne vërtet e kemi zbrit Kur'anin. Ne jemi ata të cilët e kemi ngrit këtë ummet. Po dhe ne jemi ata të cilët do ta mbrojmë, do ta ruajmë. E që mbrojtjen edhe ruajtjen e tij e dim se po Allahu Xhaleshanu e bën përmes krijimit të shkaqeve. E që po padyshim se na e dim se ndoshta edhe maran kemi qenë gjatë decenjeve të kaluara. Por jemi tani dohet më shkurt dëshmitar që ummeti islam në të katër anët është duke përjetuar një rrezim të madh islam, është duke përjetuar një rilindje e cila padyshim se jo pak njerëzve, jo pak agendave ndërkombëtare është duke u pengu. Është duke u pengu edhe pse kur me këtë rrezim edhe këtë rilindje askush prej muslimanëve nuk synon që me e dëmtu asken. Përkundrazi synojnë që me ju kthy vetvetes. Synojnë që vërtet me njohë vetveten ashtu qyshën të porositur, me njohë vetën edhe me qenë ata të cilët do të përhapin paqë edhe stabilitet edhe në mbardh rruzullin toksor e kurse si të kundërtën e asaj e cila e dim se po jo rastësisht pse po synohet kjo, pse ekzistojnë pra programet e qarta të muslimanve e të mendimtarve e dietarve të mëdhen të ummetit islam për të ofru një paqe të tillë. Po e shofim se nuk po lejohen këto agenda me i qujt, këto programe edhe projekte, nuk po lejohen që këto të ndëgjohen, nuk po lejohen që këto projekte t'ju ndihet zani dhe hëtë anë e këndë globit, po prodhohen pra agenda prej më të ndryshmeve e terrorizma, prej më të ndryshmeve të cilat e dim se vërtet, po shvizohen që vetëm ky zë mos në ndëgju, vetëm ky zë dhe hëtë me mbet me një fjal i heshtur, por në të njëjtën kohë, ky zëmë mbeti heshtur, por edhe përmes atyre agendave, pra mu realizua dhe sa prej të ndryshmeve, e që pa dyshim se një prej tyre është edhe aspekti dhët i a Xhamis Aksa. Kjo xhamia e cila kemi thonë edhe gjumane e kaluar, prej se ekziston nuk mbohet men që është mbyllë për namazdit, që mos ta falin gjumane, mos ti falin namazet, e që vërtet të okupohet, e të vendosin të limjetë e teknologi, të kontrolit, të incizimit, e espionimit, e gjëra ke këtu e cilat, i kanë bërë rrët që i futet gjatë këtyre ditve e jave të fundit, sidomos. Prandaj edhe e dim edhe e shofim se palestinezit vërtet edhe banorët e Kucit nuk pranojnë që vërtet pra me falë namaz në një xhami të tillë e cila është shëndru jo në xhami, por në një objekt të spionimit e të kontrolit muslimane e gjera këtu të cilat, e dim se çfarë synohet pra në xhami, kur dihet se në xhami, të ne dim se çka bojmë ne në xhami. Kudo që i kemi xhamit, ne e dim se jënë vendet më të qeta, vende ku shohet koka në tokë, vende ku më shumë të e tregon njeri aspektin e përvujtjes me e qujt, për dëlimit për hirtë Allahu Xhaleshanuhu e kështu me radhë, e t'ju bëhet kjo muslimanve, por në tjetën kohë, t'ju bëhet e mos të ndëgjuhet zëri i askujt të hëtë nga institucionet e ndryshme ndërkombëtare, por kret kjo të heshtet, të vrite njerës në xhami, brenda xhamis, të terrorizohen do hatë gra edhe bura, besoj se keni pa incizime gjatë tyre ditve, se çfarë veprohet me gratë që falin namazin në xhamin e Aksas. Besoj se vërtet zemra me i dhim çdo njeri kur i shef, se si terrorizohen gratë të cilat, pa asë një faj, pa asë një dhatë, dëmë që ja bëjnë dikujt. Janë duke u maltretu, janë duke u terrorizu për çdo ditë të Zotit, gjera këto cilat, po them se askush nuk i hasën dhe hatë në media tona. Askush nuk fletë që ne e dim se vërtet veç diçka ngjashme me pandodhë, prej një komuniteti, jo krishter me ndonjë kish, kudo qoftë, e dim se dynjaja ishte shumë kom. E dim se 24 orë nuk ishin me nalshuet duke na bombardu me informata e me incizime e me gjëra me këtë këto. A thu se dikush është duke ndëgju qka është ndodhë të ditë? A është duke e përcjela, është duke marrë vesh kush se çka është duke ndodhë në xhamin Aksa e cila vërtet është duke u dhunu e të terrorizu 24 orë të ditës, gjatë tyre ditve, edhe pse një gjë e tila është duke ndodhë me decenje. Ja se po them prap, të e pas kretë këtë realitet e që spodu edhe vërtet të emocionohem së te përmi, por është obligimi joni që vërtet pra gjërat me i marrë me logjikë dhe me mendje, edhe me undal një herë për gjithmonë, se cili prej nesh me mendu se a thu qka është obligim jonë, a thu se qka është roli jonë në këso gjendje edhe situata. E di se shumë kush mund të mendonë e thëtë qa mundemi ne me bërë. A thu se sa na prej telasheve, problemeve i kemi, e kemi edhe gjamin tonë tash cila është për dishmëri, cilin për shofëm se na i problematizun edhe këtë gjami. E cila ton e dim se po
u ndërtuan dy kishat pa na pyet as pa u ndëgjuar zëri as kujt. As nuk dëgjuan për piktor, as për artista, as për domthon analista e sen, cilët i kontestuan këto. Edhe pse u rënuan domthon edhe shkolla, u ndërtuan në objekt në vendet e universitetit e tjetra e kështu me radhë. As kush nuk u ndëgju. Tani kur vjen puna që të fillohet xhamia e cila është premtuar, është vërë kur themeli çet prej 2012-s e shohim domthon se dalin tash zërat të cilët e dim se fort mirë se atyre ju pengon ndërtimi xhamis, jo arkitektura për të cilën e dim se në vitet e kaluara, besoj se cili prej nesh e mbaj mend, kur filluan ndërtimet e disa xhamive, ndoshta pak më ndrysh se sa ajo që e kemi pas tradit, arkitektur të xhamive në Kosovë e në Balkan përgjithsi, u ngritën më njëherë disa se po prishet arkitektura që e ka pas Balkani e që e kemi pas në xhamit tona në Shqipëri, në Kosovë e në Maqedoninë, në Balkan përgjithsi. I vajtonin xhamit Osmane sepse ne çatë arkitekturë kemi që pesë shekuj. I vajtonin ato arkitektura sepse po prishen ato. Tani kur veç po ndërtohet e njëjta që po ruhet ajo arkitekturë, tani jo kjo s'bën, duhet një arkitekturë të re. Veç në xhami mos me qenë, veç mos me përngjo xhamis. Kjo është mërësi, apo eventualisht disi që të anulohet edhe kjo, edhe të mbetet edhe kjo xhami pa ndërtu. Po them se vërtet po, kemi probleme e telashe prej me të ndryshmeve, por kura fjala pra të aksaja, po them, është obligim i yni që vërtet me ditë se se cili prej nesh kemi obligim që diçka me bërë në këtë drejtim. E une e di se cili prej nesh mundemi me bërë. Kush do prej nesh që është prej gazetarve mundet s'paku dy reshta me ishtru për atë se qka është duke ndodhë në Aksa, qëra është ndodhë në Kuc apo në Jerusalem sot. Këte mundet me bërë qdo gazetar që është i mirëfilt, që është i lirë, që nuk është i robrur me agendat e ndryshme të cilat vetëm po imponohen, por e shofim se sa po trajtohen. Po edhe çdo artist që e kemi, e çdo piktor që ekziston, po mundet me i shërby, mundet me luftu këtë padrejtësi dhe këtë terrorizim që po i bëhet Aksas. Edhe ai mundet të bëjë me aspektin e kontributit të tij përmes pikturës, e përmes artit, e përmes domthon dramave të ndryshme të cilat po e dim se çfarë drama janë duke na ofruar tek ne në teatrat tona kështu me radhë, por diçka që është vlerë, që është vlerë njerëzore, kisha më thon, jo vetëm islame e muslimane. E shohim se rrallë na ndodh që këto me i pa. Këte mundën me e bu artistat e që e dihet se kemi edhe në mesin tonë, kemi prej të tilve. E shpesaj që inshallah të mundohen vërtet që të bëjnë diçka në këtë drejtim. Po edhe çdo shkrimtar që shkruan e dim se ka mundësi, edhe ai të kontribon në aspektin e ndihmesës së Aksas, të ndihmon në aspektin e rrjeshtave, në aspektin e vetëdijes të masave. Po politikanët sidomos ne e dim se po padyshim se e di se vërtet ndoshta tu e pas parasysh realitetin që kalojmë, tu e pas parasysh problemet e cilat për e shohim, se vërtet nan mes veti se sa po mundemi më marrë vesh, se sa po jemi në gjendje një qeverime me kriju tani në këto dit, e dim se po janë probleme e telashe, por në të njëjtën kohë këtë kjo nuk na bën që ne vërtet ato të cilat janë dhun edhe terrorizëm i qartë, që ne vërtet po edhe politikan tanë mos me ngritë zërin e tyre, mos me thonë fjallin e tyre. Askush nuk do t'ju thot pse jeni duke bëni gjë të tillë. Por ja se ndoshta vërtet, neve gjërat të cilat vërtet i na është kriju neve kompleksi edhe inferioriteti, e këto po na bëjnë që kur na mos me konë vetja për fat të keq. Prandaj po them se është e udhës që gjitha shtresat e popullit me ndi obligimin që e kemi. Edhe na hoxha, si hoxhallar, po padyshim, mendoj se më e pakta e asaj që ka duhet me bo është që s'paku pra të flasim, s'paku të tregojmë se çka është duke ndodhë, s'paku pra të ftojmë njëri tjetrin që në dua tona mos me i harru këta Lazer edhe motra, mos me harru xhamin Aksa, mos me i harru edhe hëtë muslimane të cilet në atë edit janë duke u terrorizu, e duke u anashkalu edhe duke u zhvendos nga problemet reale që i kanë në probleme terciale e të cilat vërtet po e shohim se këto jonë ato të cilat i mbulojnë mediat. Këto e në ato të cilat vërtet pra i terrorizojnë kokat edhe mendjet edhe zemrat edhe shpirtrat e muslimanve edhe shoqërive muslimane, mediat e ndryshme anë kënd ka ato që i kemi. Për fat të keq po them se kretë këtë realitet
është e udhës që ne me qenë ata të cilët do të veprojmë dhe do të mundohemi me ndru. Neve kemi një dorë edhe neve e kemi obligim, mos me qenë masat të cilat vërtet dirigjohen ato ka frynë era me shku, por duhet të jemi ata të cilët zgjedhim, ata të cilët kemi mendim, ata të cilët kemi edhe qasje, ata të cilët do të mundohemi që vërtet me pas pra mendim kritik, e jo me qenë ata të cilët vërtet glabrojmë apo thithim gjithçka që neve na ofrohet. Ma mërmenja se në gjitha këto kemi obligim edhe kemi mundësi me ndihmu edhe me vepru sësir prej nesh. E lusë Allahun Gjereshanu për që të në bënë vërtet për atyre që pra veprojnë në këtë drejtim edhe mundohen që me e njoftu njëri tjetin po edhe mjau tërhej vrejtjen, a edhe për mes medjave dhe tjera njerëzimit në barë që kjo pa drejtësi edhe kjo zullum që është duke bërë. Edhe ajo që na flasim edhe e kundrështojmë këte, kurse si nuk ka mundësi askush më navu në raportet e antisemitizmit e gjera ka i të cilat, ne po themë se vërtet, kur nuk kemi qenë as nuk jemi kundër çfarë do të kombi apo race njerëzore, por jemi kundër çdo dhune e terrorizmi e shtetëror sidomos, e i cili është i qartë që ka të bënë me shtetin e Izraelit, kur s'kemi qenë kundër jahudive si popull apo si kamp, por jemi kundër dhunës edhe terrorizmit shtetëror që e bën pra Izraeli, edhe çfarë do shteti që e bën, jemi kundër heshtjes, edhe mos reagimi që nuk janë duke e bërë institucionet e ndryshme ndërkombëtare, këto të cilat e kanë obligim e që vërtet, na po them se vërtet, është shumë e qartë, ajo që është duke ndodhë, ai okupim, ai terrorizimi ati populli, ai terrorizim pra edhe i vendeve qajta, tani dhët edhe i Xhamis Aksa, e për cilin pra po them, e lusë Allahun Gjereshan, që se cili prej nesh, më mundu s'paku një hap me e bërë në drejtim të ndihmeses të Xhamis Aksa, e jam i bindur se cili prej nesh, ka mundësi me bërë edhe kemi afinitete edhe kvalitete që vërtet të bëjmë diçka në këtë drejtim. E kulu kauli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum, fastaghfiruhu.